Në Malin e Zirë duke u zhvilluar një mega operacion, që ka si qëllim vënje në pranga të disa personave që dyshojt se janë spion rus. Lajmi është konfirmuar për mediat vendase nga Ministri Punëve të Jashtme të Malit të Zi, Ranko Krivo Kapiç, i cili ka konfirmuar se gjatë operacionit, 10 persona janë arrestuar në Podgoricë dhe procesi po vazhdon. E përditshme Malazeze Vjesti, duke cituar Agjencinë për Siguri Kombëtare, njoftoi se në Podgoricë janë arrestuar disa shtetas malazez në ndyshimin se punonin për shërbimin inteligjent rus. Një nga personat e arrestuar sipas të dhënave të Agjencisë për Siguri Kombëtare ka punuar për shërbimin rus për më shumë se një dekadë dhe është pjesë e një grupi më të gjerë, raportoi Vjesti. Ndërsa Radio Europa Lirë thotë se në aksionin e Agjencisë për Sigurinë Kombëtare të ndërmarrë në bashkëpunim me Prokurorinë Speciale të Shtetit, në mes të arrestuarve është edhe një zyrtari i administratës shtetërore, si dhe disa shtetas rusë që akuzohen për spionazh. Kryeministri në largim i Malit të Zi Dritan Abazovic e ka mirëpritur aksionin e Prokurorisë Speciale të Shtetit, duke thënë se bëhet fjalë për një aksion ndërkombëtar. Sipas tij, operacioni po realizohet me partnerët e Malit të Zi dhe ka si qëllim ruajtjen e interesave kombëtare. Agjencia për Sigurinë Kombëtare ndonë se jo zyrtarisht ka njoftuar më parë se shërbimet ruse fshiheshin pas sulmit të fuqishëm kibernetik që që aktivizoi infrastrukturën shtetërore të teknologjisë informative në fund të gushtit të këtij viti.